أليف بتاتا جيب حاخا دلدا روزا سين شين صور نور دق ثق أين خين فقف كفنا ميم نون هواوي أليف بتاتا جيب حاخا دلدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Takohemi për të tretën herë me radhë, me lejet Zotit për ta mësuar shkronin e tretë, ku edhe pse nuk është sipas alfabetit, ne sot kemi menduar me mësu shkronin dhal. Shkronja dh i përgjigjet në të shqiptuar plotësisht shkronjes dh të gjuhës shqipe, pa ndonjë veçori, pa ndonjë cilësi tjetër e cila e bën me udallu prej shkronjes dh të gjuhës shqipe. Ashtu qysh e kemi përmend çdo herë se cila shkronje ka nga katër forma, shkojmë shkronja dhal, dhalën, e vetme. E fillimit, e mesit, dhe e fundit. Shkronja dhal, shkronja dhe, është plotësisht identike me shkronjen dal, shkronjen dhe, të cilën e kemi përmen së fundmi. Ajo që ka e bën me u dalu, prej saj është një pik e cila vendoset si pre, dhe më thonë, një pik lartë, naltë. E vetme edhe fillimit, sigur se të shkronja D e kanë formën e njëjtë. Ndërsa shkronja dhal i mesit është sigur se shkronje dal i mesit, vetë se dalën me pikën. Gjithherë do më thonë, aja që ka e dalën është pika. Jemi të kjarë dhe këtu? Po. Shkronja dal, me pik dhe, me fetha qoft, shkronja forma e parë qoft, forma e dytë bëhet, dhe. Shkronja dal, me kesra qoft, forma e parë qoft, forma e dytë bëhet, dhi. Shkronja dhal me damme. Lexohet dhu. Ashtu, si që kemi përmen, edhe më herët, gjitha prej tyre shkurt. Jemi të kjarë, direktor? Po. Bukur. E përmendim në vazhdim se si shkronja dhe lidhet me tenvinat tash. Kemi mësu do më thonë herë në kalume edhe tenvinat. Shkronja dhe. Me tenvinin en. Qa përmenëm? Pas tenvinit en, vje elifi zakonisht. Edhe forma tjetër e shkronjes dhe me tenvinin en. Si lexohet amar? Zen. Zen. Ashtë. Më thonë, dhen. Të nvini en, si që ka qenë, para i qitet edhe shkronja edhe lidhet. Dhe plus en, dhen, ashtu. Gzim, shkronja dhe plus të nvini in, si bëhet, si lexohet? Dhe. Dhe. Dhen. Bukur, shumë. Nida, shkronja dhe. Së bashku me tenvinin un. Si lexohet? Lexohet dhon. Dhon. Jemi të qartë? Po. Dallon në të shqiptuar tenvini prej fetha kesra dhammës? Dallon me dhen, en, in, un. Do më thonë, nëja gjithkun shqiptohet. Por se, a duhet zgjatur të nvini
detyrimisht, domethën, nuk duhet në asnjë mënyrë që ta zgjasim as të vinin sigurisht ato të cilat e përmendëm pak më herët. Jemi të qartë këtu? Në rregull. Jemi në gjendje me bu një përsëritje? Shkroni a dhe, me të nvinin en, lis, ledzohet? Dhen. Dhen, dhe më thonë, i vije elifi mbra pasaj, kjo elif, a e bën të ledzohet ndryshe të nvinin en? Jo, nëse i vije elifi nuk e ndryshon shqiptimin e ti. Dhe më thonë, a i vije, po nuk ka kur farë funksioni. Prandaj, nuk gëzën, mëna paracit në e paqarci, ha, si me ledzu tash. Pse se kemi lidh elifin me shkronjën në dhe? Shë që në gjithë? Albana, elifin nuk është lidh as këtu, as këtu. Ajo nuk lidhet nga ona e marrë. Në më thonë, shkronja dhe nuk lejon me u lidh nga ona e majt e saj. Edhe pse elifi lejon për me u lidh, andaj, shkronja dhe këtu nuk pranën lidhje. Jemi të kjartë? Në karakteristik, edhe elifit, karakteristik, edhe shkronjës dë, karakteristik, edhe shkronjës edhe, është se ato nuk lejojnë me u lidh nga ona e tyre e majtë. Jemi të kjartë dhe këtu? Kjo ishte, do më thonë, në lidhje me onën teorike të shkronjës dë. Jemi në gjendje, jemi të gatshëm për me vazhdu me ledzu? Urnani, urna marrë të lutëm. Ashtë? Zi. Bukur? I zu. Bukur? U ze. Bravo. U zi. Bukur shumë. Nida? De dhen. Bravo. De dhen. Bukur? E de dhen. Bukur? I de dhen. I du dhen. Bukur shumë. Minire? Zu du en. Bukur? Zu du un. Bukur? Ze e dhen. Bukur? Ze e vin. Ze zi dhe. Bukur. Mrekullueshëm. Më thonë, ka ndonjë paqartësi në lidhje me shkronjën dhe? Jo. Në të shqiptuar? Jo. Ka paqartësi në të shkruar? Jo. Ka paqartësi se si ajo vokalizohet? Jo. Se si ajo merr të nvinat? Jo. Ha? Se si ajo nuk pranon lidhje, apo pranon lidhje, këndaj, do më thonë, ka ona djath, pranon lidhje, ndërsa ka ona e majtë e saj, nuk pranën lidhje. Ka ndoj paqartësi? Jo. Lidhje me këtë? Shumë bukur. Detyrë shtëpije, sikur se herave të më hershme, por sigurisht sikur se do tjetë edhe praktik, edhe herave të më vëndshme, është dhe më thonë që këtë të cilën sot e dëgjuam këtu dhe shikuam, pa tjetër ta përsëritni tek shtëpije. Dhe të mos ndaleni, së lexuari vetëm këtë shkronjë të cilën e kemi mësuar sot, por se ti përsëritni edhe shkronjat e mëparshme. Dhe atë disa herë. Rikthehemi kështu me shkronjën e radhës, ku në vazhdim do ta marrim shkronjën R. Shkronja R. Emri i saj është Ra. Un, e vetme. E fillimit. E mesit. Dhe, forma e katërt? E fundit. E fundit, bukur. Dhe gjeni, shkronja e re. Në të shkruar, i përngjan shkronjës dë, në arabisht që në kemi mësu, më parë. Por se, me një dalim, shkronja dë ka qenë e mbyllur, shkronja rë është më e hapur në të shkruar. Prandaj, forma sa është kjo. E vetme, edhe e fillimit. Dërsa shkronja dë si ishte? E mbyllur. Shkronja R e mesit bëhet me vizën lidhëse për para dhe përfundon kësisoj. Gjithashtu, edhe shkronja R e fundit është e ngjashme
me shkronjën R të mesit. Shkronja R, kur ka fetha, për dalim prej shkronjave të cilat i kemi mësuar deri më tani, ato kur keshin fetha, bëheshin E, po e zojmë E, D, D. Shkronja R, logaritet shkronje e rëndë, që dënë të thëtë, vetëm fetha ndryshën, nuk lexohet M, Re, por lexohet Ro. Lexohet? Si? Ro. Shkronja R, kur ka kesra, nuk ka kur farë ndryshimi, lexohet Ri. Dhe shkronja R, kur ka dhamme, lexohet Ru. Dhe më thonë, dalimi i vetëm në qenka, kur shkronja R vokalizohet me fetha, nuk duhet lexuar Re, por duhet lexuar Ro. A pëson ndryshime shkronja R kur vokalizohet me kesra apo me dhamme? A pëson ndryshime? Jo. Apo të Ru, ose Ri? Jo, jo, nësë një mënyrë, më thonë, Ri edhe Ru. Jemi të kjo ardhër me këtu? Po. Muj me vazhdu tutje? Po. A e marim tash shembujt se si duket shkronja R kur vije me ten vin. Shkronja R, kur vije me ten vinin N. Çfarë kemi thënë? Ten vini N gjithherë duhet të jeti shoqëruar me? Elif. Me elif. Ose në këtë formë, lexohet Ran. Shkronja R me tenvinin in. Do të lexuar Rin. Dhe shkronja R me tenvinin on. Në rregull, e harrum edhe vizën lidhëse. Lexohet Ron. Tenvini zgjatet në të lexuar, apo? Nuk zgjatët. Dhe atë detyrimisht, nuk u zëmë, do më thonë, nuk në lejohet me zgjatë. As vokalet këndej, por as të nvinat në anën tjetër. Do më thonë, ran, apo ren? Ran. Ran? Kjo, pësë ndryshim, rin, a bëhet e rin? Jo. Po, thamë se shkërë një rënd, atëherë? Erën veç kur është e vokalizuar me fetha apo me tenvinin N, që shëndrot në tenvinin an. Ndërsa kur është e vokalizuar me kesra dhe me damme, me tenvinin in dhe me tenvinin un, është një faktisht sigur se shkronja R në gjuhën Shqipe. E jemi të kjarë dhe këtu? Po. Në regull, mund dhe dikush më na përmend se si shqiptohet shkronja R. Në pikat shkur të lutëm. Ornalis? Shkronja R, kur ka fetha, lexohet Ra, me dalin nga shkronjat e tjera. Kur ka kesra, lexohet Ri, dhe kur ka dame, lexohet Ru. Shumë bukur. Është e njëta gjë, kur është me fetha, sigur kur është me fetha të dyfishuar, me të nvin, apo? Ndryshën? Jojtë, se vesh e ranë bëhet. Mirë, shumë kërë. E ranë. Gzim, elifin, pse po ja qesin këtë elif gjithherë mas të nvinit N? Me ndryshu shkronjen, apo? Vjen. Elifi vjen, natyrshëm. Mirë, po, a pësën ndë një ndryshim? Jo, nuk pësën. Vetëm se shkruhet, ndërsa në të lexuar, nuk ka kur farë. Ndryshimi. Jemi t'kjarë dhe këtu? Po, po. Tenvini in. Mbi shkronjën në R, si bëhet, Albon? Erin. Erin. Tenvini un. Amar, mbi shkronjën R, si bëhet? Rund. Rund. Dhe më thonë, s'ka, nuk lejohet mu tjetërsu shkronja mu borë R, apo në gjashme me to, nëse nuk i vije diçka tjetër përveç këtyne të cilat i përmendëm. Jemi të kjartë? Po. Ka diçka të pa kjartë në lidhje me atë që ka u përmend? Jo. Shumë bukur.
Jena në gjendje shtash me vazhdu me leximin? Bukur. Amar të lutëm, fillon. E, ra. Bukur. E, ru. E, ri. Bukur, shumë. I, ra. Bukur. I, ri. Shumë bukur. I, ru. Bukur. U, u, ra. Bukur. U, ri. Bukur, shumë. Nida? E, dhu, ran. E, dhi, ran. Ru, di, ran. Ra, di, dhen. Ri, ra, ren. Bukur, shumë. Lis? Ru, ru, in. Ru, ru, un. Ra, e, ran. Dhe, e, rin. E, ri, dhun. Bukur, shumë. Kjo edhe letjet porosia, dhe më thonë fjale anidës, letjet porosia dhe për juve, por letjet porosia dhe për ata të cilët na përcjelin propa televizionet prej shtëpive të tyre që mos u bëni të mbyllur, po hapë në ndaj. Fjales të Allahut madhërishëm dhe sigurisht atë ta përsërit njësa ma shumë në mënyrë që ta arrim sukses. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Dal da rosa si chin son.